Qytetarë shqiptarë të Luginës së Prashevës dhe viseve tjera shqiptare ja kanë dhënë sot lamtëmirën e fundit kryetarit të kuvendit të Bujanosit, njëherë shtatit të Këshillit Nacional Shqiptar dhe kryetarit të Lëvizjes së Progresit Demokratik, Yunus Musliut, i cili dy ditë më parë ndroi jetë pas një sëmundje të rëndë. Garda e nderit e Republikës së Kosovës, trupin e pajtë dhjetarit Yunus Musliu, e ka sjellë deri tek pika kuvitare dhe u i bardh, nga ku u përcjell me ndërime të larta ushtarake të gardës dhe veteranëve të ushtrive shlirimtare për në vendimin e tij në fshatin Konçul. E në shkollën e fshatit u organizuan homazhe për qindra qytetarë që ishin prezent, nuk munguan as fjalimet e rastit. Lejonit se nëmër të Presidentit Republikës së Shqipërisë, Zotit Ilir Meta, t'ju shprehë ngushëllimet më të thella dhe më të sinqerta për humbjen e njërit prej bashkëpunëtorëve më të ngushtë të Presidentit Republikës së Shqipërisë dhe të institucionit Presidencës Shqipërisë në Luginën e Prashevës. Humbja e Yunusit është humbje për politikën shqiptare në tërësi. Yunus Musliu, ashtu si që deshi vendlindjen e tij Konçullin, deshi çdo plan të trojës shqiptare. Lumtëria e tij është e bujshme, është e madhe dhe është njëri i madh për ju, për ne, për kombin, po njërit dhe një vdekje e madhe po ashtu për ne, për kombin ton. Ne du t'a kujtojmë frymën e tij, gatishmërinë e tij, qëndresin e tij, burrërinë e tij, po ashtu luftën e tij për lirinë. Yunus Musliu ka ndruar jetë në moshën 59 vjeçare në një spital në Turqi, ku ishte duke u trajtuar pas një sëmundje të rëndë dhe të gjatë.